Humbja në derbi kundër Tiranës me shifrat minimale 1-0 i ka kushtuar pankinën trajnerit të Partizanit Hasan Lika. Tekniku i njohur ka reflektuar pas disfatës në sfidën e shumë pritur të javës së 18-të Superligës Shqiptare kundër rivalve tradicional dhe i ka paraqitur dorëheqjen presidentit të Kuqjve Gazmend Demi, i cili e ka pranuar vendimin e trajnerit. Në komunikatën e shpërndar nga zyra e shtypit e Partizanit, citohet se Hasan Lika ka sqaruar se ky vendim është i nevojshëm për të japur rrugë ideve dhe zgjidhjeve të reja në drejtimin e skuadrës, që ndodhet në një moment kyç të sezonit futbollistik. Klubi e mirë kupton këtë vendim të trajnerit Hasan Lika dhe e falenderon atë për kontributin e deritanishëm në drejtimin e ekipit. Lika do të vazhdojë të jetë pjesë e klubit në një pozicion tjetër të rëndësishëm në strukturat e tij, thuhet më tej në komunikatën e klubit të kuq. Në 18 javë kampionat, Hasan Lika e la skuadrën në kuotën e 27 pikëve në rënditje në vendin e tretë. Drejtuesit e Partizanit kanë nisur konsultimet për përzgjedhjen e trajnerit të ri, ku kandidat duket se janë trajneri i shpresave të Shqipërisë Skënder Gega dhe ish tekniku i Kuksit Armando Cungu.